Ka pasur situata përplasjesh verbale dhe fizike për para Absolutisht. Saj dite? U kam qëlluar shpesh që kam takuar njërë tjetrin edhe kanë qenë krejtësisht të mirë kuptuar për këtë zgjidhje martese, aq ishte e thënë që të vazhdonte, duke të liru her pas here për shumë arsye princi, sepse duhet të kemi parasysh. Familja mbretërore është një simbolik e veçantë për gjithë kombin shqiptar. Dhe prandaj ka ngarkesat shumë të mëdha, edhe politike, edhe sociale, princi. Dhe princi ka zgjedhur rrugët sepse duhet të jemi transparent me opinionin publik. Në traditën e familjeve mbretërore, mbreti nuk fejohet apo martohet me një bashkombës të tij, sepse i konsideron të gjithë motër. Po, këtë duhet ta kishte menduar praktikë, më parë. Është shumë vonë kjo, duhet ta kishte menduar më herët zoti Shlahiu këtë. Të lutem, tash më çon. Se mbreti Zog i ka pasur të gjitha mundësitë dhe ka pasur oferta nga vajzat e personaliteteve shqiptare dhe nuk pranoi derisa erdhi momenti që të martohej me konteshën Geraldina apo ni. Dhe kjo i rriti vlerat jo thjesht mbretit Zog, po gjithë Shqipërisë dhe kombit shqiptar. Ah, e ju e kishit për mbretin, në fakt, mendova se ju po diskutoni. Jo, për mbretin Zog, për mbretin Zog. Për mbretin Zog. Pra sepse Blenas Mbretëresha Geraldin i dha çfarë, domethënë çfarë emri i dha, çfarë imazh i dha gjithë Shqipërisë. Pastaj në këtë traditë, edhe mbreti Leka, se nuk shkoi princi. Fal, edhe mbreti Leka, domethënë vazhdoi këtë traditë dhe është martuar me mbretëresh Suzane që është nga Australia. Dëshira jonë, si mbretëror, si simpatizant, si, do më thënë, ne doshim që të vazhdoje kjo të tradit, që princi Leka të fejohi me një pjesare të familjeve mbretërore që ofshin në front, që ofshin edhe të larguar nga lufta e dytë botërore. Nuk ishte e thënë, sepse edhe mbreti Lek ishte në atë kohë gjallë, edhe pastaj dëshira jonë edhe sugjerimit ishin për një dy vajzat prekullushme të dy personaliteteve të larta të Kosovës, edhe kjo nuk funksionoi. Vajza e Lugovës, nëse mund të. Tashi nuk është mi mizan e emra, se tashi ka kalu shumë me rrëth. Kjo është një gjë historike. Po historike, se unë personalisht bashkë me mbretin edhe princin kena qenë të familja e Rugovës në momentin që kena shkuar. Po dole atë kena qenë për vizitë të familja, jo do më thanë kërësisht për pjesë, ishte takime zyrtarë dhe me personalitetet e Kosovës, por dëshira jone dhe traditën e familjes. Po, dhe kësot përfundimisht doli, përfundimisht erdi... Nuk i thatë atëherë kur ndoshta nuk do të dikonin. Sigur të dëshirot i fundit. Tashi, prap me gjithë se nuk e ndoqi këtë protokoll të shkuar, por edhe të trashikuar të familjes mbretërore, a i zgjodhi ato dëshirat e ti dhe u fijua me këtë vajzë që pretendon të qaj njifte mirë. Dhe duhet të pranoj, bartesa që bëri princ Leka me Eljen ka qene për masave jo thjesht komtare, po ndërkomtare, që sigurisht rriti mjafti mazhin e drejt për drejt të princit, po edhe të Eljas. Edhe kjo e zbutën pak atë me qenë se bani një dasër të mërkullushme. Por jemi sot në kushtet kur qipi është në një proces një moment, divorci dhe një përplasje që në fakt ka bërë një skandal që ka bërë gjiro në botës. Po gjiro në botës, sepse dhe me thonë këto skandalet janë për edhe për skupe, po duhet para realiteti. Por princi, është një njeri që unë nuk jam, pavarësisht se unë kam ato bindje, edhe mbështes familje mbretërore, edhe alternativen mbretërore, edhe nuk jam emocional, po jam shumë racional se e njoh shumë mirë princin. Ai është një njeri i mirë arsimuar, i edukuar, qytetar, i kulturuar, që nuk mund të thosë një fjalë keqe, edhe ju e shifni. Dhe për të leshikuesi, duat të sqaroj që është ftuar edhe zonja Elja, edhe përfaqësues që mund vini në emër të saj, nuk ka pasur një pranim të ftesës, pra që të ta bëjmë të me dije, ta bëjmë të qartë që janë ftuar të gjithë palët e përfshira në këtë konflikt, që ne të mos kemi një qasje të drejtë për drejtë, një qëndrim. Zonja Margarita, publikimi i videos ka pasur një reagim të menjëhershëm nga Oborri, u theksua se videoja nuk është publikuar prej tyre, ka shumë diskutime. Ju si mendoni nga doli kjo video? Tashmë është në proces hetimi edhe nga Prokuroria e Tiranës. Shiko, diskutimi mediatik i faktit se kush e nxori videon, si e nxori videon, ka pak edhe atë natyrën e skupit ta bëjmë interesante të ndiqet emisioni e tjera si këto. Unë jam avokate dhe unë do qëndroj deri në fund, deri sa të bëhet investigimi, kush e nxori video. Unë personalisht, nëse do mpyesë si Margarita, nuk besoj që videon mund të nxjerri princ Leka, sepse ajo video do të shoqëroj tërë jetën e vetë.
Prince Lekën, kështu që nuk ka pasur asnjë interes për ta nxjerrë atë video. Përderisa marrim të mirë qen faktin dhe me informacionet që kam unë që ndarja e pasurisë, po edhe divorci ose zgjidhja e martesës janë bërë me ndërmjetësim. Pra që ne i quajmë me rënje marrëveshje dakordësie midis palëve. Kështu që s'ka asnjë lloj interes nga ana logjike që nuk dikon. Që të dilte kjo video nga Prince Lega për arsye se nuk ndikon fare. Biles, shpeshherë gjykatat tona e kanë mbajtur këtë qëndrim që dhënia e urdhrit mbrojtjes nuk ka pse të ndikojë në një situatë tjetër juridike, se i bie po shfrytëzoi një situatë juridike të caktuar ose po e krijoi atë situatë në mënyrë që të bëjë zgjidhje të një situatë tjetër. Dhe në fakt është lexuar si e tillë. Fakti që në momentin që ndodhi përplasja, princi arriti edhe të filmonte gjithçka ndodhi. Shiko. Gjithçka u tha. Në rastet kur ti ndodhesh në një situatë ose në një shtrat që po prodhon dhun, ti e di shumë mirë që nëse kjo çështje do të shkojë diku në gjykatë ose ti duhet të provosh. Dhe në momentin që ato zoti Spahiu tha që ishte rast i parë. Pra nuk kishte një të mëparshëm që do të thotë pse ishte ai gjati, princi ka për ta filmuar atë që ndodhi. Nuk ta bëni këtë pyetje. Avokate. Jo, kam thënë dhe disa mediave të tjera që më ka pyetur. Nuk mund t'i thuash një personi që pse ai filmoi diçka dhe këtë e ka bërë me qëllim. Jo. E shpjegoi zotria në detaj që unë si di që dhuna ishte duke ndodhur, po zbriste nga shkallët. Në katin e moment, po, ka filluar që më. Një sekond. Unë do ta shpjegoj nga ana ligjore. Po, kurse realisht se ju opinioni publik ka pa vetëm videon. Aq. Dhe mos ishte video do të kishin pas gjatë tjetër. Po, po ka shumë. Sepse dhoma ku qëndron vajza e vogël është e katin e dytë edhe në thellësi. Dhe në momentin që thashun incidenti si nisi, nga tje deri sa ka zbritur në katin e parë, kanë qenë përplasje, tërheqje me këto rendit. Prandaj ajo ka shkaktuar dhe është i detyruar pasaj ka filmuar për me pasqyruar gjithë atë dhunë që ushtron. Pra, duhet parë asaj që i themi ne dinamika e ngjarjes. Pa. Edhe kolegu e kupton se ku e kam. Pra, ka ndodhur, incidenti ka vazhduar duke u zhvitur dhe në momentin e fundit të përshkallëzimit të dhunës është detyruar që këtë gjë ta dokumentoj, sepse u bë koshien në atë kohëre jam në një situatë dhune, po më do dhuna, po agravon, po eskalon, po dhe ka marrë një video. Problemi këtu nuk qëndron me marrjen e një video, se cili ka drejt, si pas kushtetutës, si pas kodit, të mbledhi prova për vetën e vetë, në qofë sa i do të vërtetoj diçka që nesër e ndjen që pa tjetër, kjo nuk të bën të fajshë. Por, problemi këtu për mua është kush e nxori videon. Kush e nxori? Kush e nxori? Ajo është çështje, un jam avokate dhe nuk do t'ja lejoj kur vetes time të flas disa herë edhe si disa kolegë të mi që nxitojnë për ta thënë një gjë të tillë derisa të investigohet. Un personalisht mendoj që nuk ka pasur interes princ Leka ta nxjerrë. A mund ta them fjalën e princit? Por këtë do ta investigoj policia, prokuroria, sepse ju duhet dini një gjë. Vërtet kanë shkuar palët për një urdhër mbrojtje atje dhe është lëshuar një urdhër i menjëhershëm mbrojtje. Gjykata zakonisht e lëshon, rrallë gjykata nuk e lëshon të menjëhershmin. Ama ligjvënësi ka përcaktuar verifikimin ose vërtetimin e urdhrit mbrojtjes, që do të thotë gjykata shikon pas disa ditësh. Ka prova tjera? Të cilët të më bindin mua që unë vërtet duhet lëshoj një urdhër mbrojtje apo jo? Këtë do ta shikojmë në vazhdimsi. Dhe nga ana tjetër, në 130 i Kodit Penal përcakton dhe merret me dhunën në familje. Në këto kushte policia e ka çuar pranë prokurorisë për të ndjekur çështjen prokuroria. Pra janë tre duar që në momentin që ka dalë video, ka qenë policia që ka pas videon, ka qenë avokati dhe princ Leka që kanë pasur videon, ka qenë dhe prokuroria që ka pasur. Po, që ju e përjashtoni kategorikisht princ Lekën dhe avokatin. Unë nuk po them që e përjashtoj kategorikisht. Po, në arsyetimin tuaj, logjikisht. Jo, fjalët e mia korrekte janë këto. Unë vetë në logjikën time dhe juridike dhe njerëzore nuk besoj që ka pasur ndonjë interes ta nxjerri. Sepse në një kohë që sepse kam parë disa që e kanë interpretime, në një kohë që çdo gjë është bërë marrëveshja si zgjidhja e martesës, si ndarja e pasurisë, është bërë me një marrëveshje që palët thjesht e çojnë në gjykat, ajo është titull ekzekutiv dhe si rezultat pasi aprovon gjykata shkon në ASHK bëj regjistrimin e pasurisë dhe të gjitha si këto. Por ajo që është paradoksale këtu dhe askush nuk e thot, ky njeriu dhunohet në shtëpinë e vet.